Partia Demokratike ka thirrur qytetarët në një protestë pas ditën e së hënës së 7 tetorit, që do të jetë para pas dënimit të deputetit Erbin Saljani për akuzën e kallëzimit të rrem. Për këtë qëllim, PD mblodhi me urgjencë Këshillin Kombëtar të dielën, ku shpërndan edhe porositë perantare dhe ullëzime që duhen dërguar për degët për pjesëmarrje masive në tubim. Ishte menduar që të dielën në datë 6 të bllokoheshin akset në të gjithë Shqipërinë. U vendos që data e nisjes e aksionit opozitar të 7 tetorit në Tiranë, të hënën në orën 18. Do të nisim tek kryeministria, pastaj do të lëvizim në të gjithë Tiranën. Detajet do t'i keni në momentin e duhur. Protesta jo siç e kemi bërë deri tani. Fjalime nuk do të ketë, deklaroi Edi Paloka, kreu i Këshillit Kombëtar të PD-s. PD e konsideron akt luftë dënimin e Ervin Saljani, që sipas saj është një dënim politik. Saljani u dënua me një vit burg për akuzën e kallëzimit të rrem në lidhje me dosjen Babale. Ai u gjet fajtor për montimin e një audio përgjimi, sipas së cilit pretendohej se vëllai Fatmir Xhafajt drejton të rrugët e trafikut të eshashit nga Vlora drejt Italisë.